Për më shumë se një orë, Arif Krasniqi nga Prishtina ka pritur që në nësëti t'i vjen radha që të kontrolohet në klinikën e pulmologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Ajo ka rezultuar pozitiv në testin për COVID-19. Pavarësisht pritjes dhe motit të ftoht, ajo nuk është trajtuar në këtë klinik. Këtu dashke me morë një farë numri, kemi ordhë rrëth një orë i ko, është të trajtu tash numri 29, na e kemë numrin 40, nona e ko pa mundur, do me thonë me prit ma tutje, edhe tash përdi a me shku me naj privat, a me lonë kerë me prit, a veç dola, a mora dola për jashtë, se aty mrena veç shkoj këtu rënu, do me thonë, të kecu. Radhët e gjata brenda korridoreve të klinikës kanë bërë që dhe pacientët e tjerë të largohen pa marë shërbimet mjekësore. Unë e kom rezultu pozitiv para 2 dite, më kanë dhënë udhëzimin për këto, mas pari, mas shumë bishka më kanë pengu, kanë radha madhe, edhe sjellin e kanë pasë në zero. Beso me kushtet tona, po më nuk me shku privat, veç më s'me pasë punë me këta. Katastrof. Numër të madhë të pacientëve dhe pak naci ka edhe në klinikat e tjera të QKU-kës. Familjarë të pacientëve që janë të shtrirë në klinikën infektive, thonë si janë të detyruar të blejnë vet ilaqet dhe gjithçka tjetër që kërkohet. Bobi është që 13 ditë këtë në infektive, gjenja tina është pak më mirë, se u konë se kur i morë prej se dijes që një 3-4 ditë, u konë shumë më dhe. E ta është të vëdët me ngo ka 2 në dite, pili pionit në këtë me terapia, ja që ta, ja këta, ja shka bleje, ja se kjena, jom lodhë, më të ka zëdrejt, jom lodhë. Rritja e rasteve të reja me koronavirus në Kosovë ditëve të fundit ka ndikuar që më shumë njerëz të kërkojnë ndihmë mjekësore në klinikat e QKU-kës, e veçmas në klinikën infektive. Në këtë klinikë shtretër të lirë mund të ketë vetëm nëse shërohet ndonjë pacient. Dje kemi pas mbi 160 pacient që kanë ardhur për kontroll në zyrën e pranimit dhe na kemi tash dikon rreth 180 pacient që janë në klinikën tonë, dikon brenda ditës i kemi edhe 90 vende të lira dhe brenda ditës sigurisht kapacitetet tona do të jenë të mbushura me pacientë për cilët dikon 70% e tyre janë me oksigjenoterapi, vazhdon të jetë gjendja mesatarisht e rëndë. Drejtori i shërbimit spitalor klinik universitar, Valbon Krasniqi, më 5 mars ka deklaruar se për shkak të rritjes së numrit të rasteve të reja, mund të shikohen mundësit që të ndërpriten shërbime tjera jo emergjente në spitale. Zyrtarët të QKU-kës kanë pranuar se ko pas kohe ka munges të ilaqeve të cilat përdoren për trajtimin e pacienteve me koronavirus. Derisa të shtunën më 13 mars, bëhet një vit që nga paraqitja e rasteve të para me koronavirus, vaksinat kundër COVID-19 ende nuk kanë arritur në Kosovë.